Otra të vlezrit tuj, ju duhet zbritni nga të zyrat, bashkoni me këta. Është solidariteti që duhet bërt me disë shqiptarve. Pra na ju bëjt thirje, pa lidhje në kontratës kolektive, pa likuidimin e minatorëve dhe të punëtorëve të fabrikës, pa pagesën e katërpakave, ashtu si që vendosën për dëstusit, punëtor të fabrikës, minatorë të munedhës, ju bëjt me djeni, transmitoj e një sufit. Se kemi dalë borqët të gjitha problemet. Që në dhëriza tafës, nëse është marrë në me ju, që duke filluar nga hana, e pas ditëve të hanës, të ta kenë shumë të vështirë për mu marrë vështë me sindikatët dhe punëtorët. Pra ndaj se së është vanë, fatë është e mërkurë, drejtit në hanës të fati, që i japim i sufrit dhe juve, që i në të zyra, a nuk e diri si ku jo kanë votën e përshpela, që bashkoni me punëtorët dhe të realizoni kërkesat e drejtat punëtorëve. Bajni mend, dita hanë, do tjetë vendimtare dhe për ju që qëndroni në të zyra. Bravo!